Muhamedi. Për fenë islame, Muhamedi është I fundit ndër profetët, I cili paraprihet nga Jezusi, Mojsiu dhe Ibrahimi, ndër të tjerë. Ai lindi në vitin 570 pas Krishtit dhe vdiq në vitin 632 pas Krishtit. Sipas traditës, profeti themeloi Islamin pas një zbulese nga kryengjëlli Gabriel në shpellën Hira. Sot ka më shumë se 1.7 miliard musliman në mbar botën.